Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. 27 vjeçari, baba i dy fëmijëve humbi jetën në Angli. Një lajm i rënd vjen nga Anglia, ku mësohet se ka humbur. Një lajm i rënd vjen nga Anglia, ku mësohet se ka humbur jetën një iri shqiptar. Ai quhej Eri Dosku nga Librazhdi, baba i dy fëmijëve dhe ka humbur jetën në një aksident. 27 vjeçari ka humbur jetën pasi përplasja kishte qenë fort dhe nuk ka mundur të jetojë prej plagëve të marra. Një humbje madhe për familjen dhe për komunitetin ku jetonte. U prekt në paqe, ngushëllime familjarve. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.